Kamenica është ndër komunat që ka përmirësuar performancën në fushën e auditimit, duke adresuar një sër rekomandimesh të zyrës kombëtare të auditimit. Sa i përket procesit të auditimit, do më thonë që është bërë nga zyra kombëtare auditimit, ne fatkeqësisht kemi marrë, do më thonë, një opinion të kualifikuar. Tri çështjet që kanë ndiku në opinionin e kualifikuar janë, do më thonë, në vlerësimin detyrimeve kontingjente, keq klasifikimi i shpenzimeve dhe mos regjistrimi i plot i pasurive jo financiare. Ne pas marrjes së raportit të auditimit nga zyra kombëtare auditimit për vitin, për pasqyra dietore financiare për vitin 2023, kemi përgatitur pra planin e veprimit për zbatimin e rekomandimeve, për t'i adresuar, domethënë, rekomandimet dhe për t'i zbatuar rekomandimet e dhëna nga zyra kombëtare e auditimit, ne fillimisht kemi formuar komisionin për vlerësimin e pasurive jo financiare 9000 euro, ku domethënë komisioni është duke bërë punën e shkëlqyer dhe shpresojmë që deri në fund të muajit tetor ta përmbyll vlerësimin e gjitha pasurive jo financiare 9000 euro dhe pasante të mund të bëjmë barazimin në sistemin e pasuriate me gjendjen faktike të pasurive jo financiare që ndodhen, domethënë, në të gjitha objektet komunale. Përmes zbatimit të rekomandimeve, ne do t'i mundësojmë komunës tonë menaxhim sa më të mirë të parasë publike.